Përshëndetje për të gjithë juve. Dua të ju tregoj historinë time. Prindërit e mi u ndonë 2 vjet më parë. Dhe që nga ajo kohë kam qenë vazhdimisht për vizitë tek nëna, e cila jeton në Belgjikë. Ndoshta çdo muaj ose dy. Ajo që do t'ju tregoj se si piva lëngun e dikuj tjetër. Më ndodhe herën e fundit që shkova. Gjithçka ishte normale, mes meje dhe nënës, për disa ditë. Por unë jam disi e tërhequr, kur bëhet fjalë për çorapet e grave, najlone apo geta. Nuk e di pse, për është e vërtet, i dua. Do me thënë, ditën e para fundit me ka ndodhur çdo gjë. Ndoshta ishte ora 15 dhe nëna kthehet nga puna në orën 16. Kështu që u ula të kuptoja. Nëse do t'i vishja ato geta apo jo, dhe në kohën kur e kuptova se do t'i vishja, ishte rreth orës 15. Ishin çorape rrjete të zeza, në çantën ku ajo mbante çorapet, dhe vesha edhe të voglat e nënës që ishin të holla. Dhe shkova të shikoja në banjë para pasqyrës. Ndërsa isha në banjë, nuk dëgjova askënd të hynte. Kur po delja nga atë, pash nënën për para, duke më parë, filloi të qeshte. Më tha të zbres poshtë, dhe të apresja në dhomën e ndenjes, dhe të mos heqja asgjë. Zbrita dhe prita ndoshta 5 minuta. Kur e pash duke zbritur me disa të vogla të kuqe, e pyeta nëse duhet t'i vesh. Ajo më tha se ishte në rregull dhe të presja atje. Prita dhe ajo solli grimin e saj dhe më pyeti: a do që unë të të bëj grem? Thash se do t'a bëja, dhe ajo mblodhi grimin dhe tha: të pëlqejnë mullat e nënës. Thash që më pëlqejnë, dhe ajo më tha t'i haja nga dalë, sepse e nxehnin edhe atë. Pas kësaj, ajo nxori një lodër me dridhje, që të prekte zogun pak, dhe më pas më ofroi mu a të ke pasmja dhe më shtyo pak brenda. Ajo më pyeti nëse më pëlqente, dhe unë thash se më pëlqejo. Pasi shkopi, unë ngurtësua edhe më shumë. Më pas, ajo rriti dridhjen e lodrës, gjithnjë e më shumë, dhe e shtyo më shumë brenda në të pasmen. Kur krejt, pa pritur, ajo unë gret, dhe shkoi të telefoni, dhe lodra e saj ishte enda brenda meje. E nxora do u përpoqa të dëgjaja, se me kë po fleste, dhe për çfarë po fleste. Kam dëgjuar vetëm mbaj dhe nxita. Ajo u kthye në dhomë dhe u shtri në divan, dhe më tha, tani hajde këto, dhe ma bëja të punën lehtë në të pasme. Fluturova me një herë dhe u nisa. Gjithçka që ajo tha ishte më e dobët, dhe në fund ajo tha ta nxerte. Unë nxora dhe ajo bërtiti,
Nuk është shumë i madhë shkopi im. Nëna më tha, ma jep atë lodër. Ja kalova dhe më pasa ja. Më kërkoj të ulesha pransaj. Ajo hapi këmbët dhe filloj të foste nga daj, në zogon e saj. Zilja e derës ra, nëna shkoj të shete se kusheshte dhe u tha të hynin. Dërsa on isha ullur vetëm me pantalona, pasi i vesha kura zilja. Ata hynë në dhomë dhe pash dy bura të moshës së mesme, që pyetën. A është a i mashkulli i pashëm? Nëna u përgjegj po. Filluan të heqin të gjitha rrobat dhe më than të ofrohesha. Ndërsa nëna u oll mori lodrën, e kuptova me njëherë se çfarë do të vente më pas. Mora njërin shkap dhe fillova ta lëpija. Pastaj e shtyva sa më shumë dhe kështo me tjetrin. Nëna ime donte që unë të gëlltesja lëngun e tyre. I pari më tha të hepja mbi të dhe donte ta shtynte shkopin deri në fund tek on. Kur erdi nëna dhe më tha, jo pa mbrojtës, dhe ajo soli dy mbrojtësa. I pari e veshi dhe i dyti ende jo. Filloi fillimisht me një mbrojtës për të shtyrë nga dalë. Dhe me të dytin fillova që t'ja lëpia shkopin. Dhe kështu vazhdoi gjithçka për ndoshta 10 minuta. Pastaj nëna pa që lëngu ishte duke dalë, dhe ajo po thoshte fjalë të nxehta. Dhe unë djeva lëngun në gojën time. Enzori nga e pasmja, dhe donte të më derdhte lëngun në gojë, dhe e bëri. Unë djeva lëngun e ti në fët. Nëna më tha për pije, bërtiti aja. U ofrova dhe përshtyva gjithçka në gojen e nënës, da jo donte të makthente. Burri i tha, dalën dysh ktheja dhe unë prap e përpiva, lëngon, dërsa jo më puthi. Dhe kështu ata djem u larguan, unë dhe nëna mbetëm, bëndush bashk, pastaj donim edhe njëherë ta bëjmë bashk, dhe ashtu bëm e bëm atë punën. Disa orë dhe më pas ram në gjom. Nesër u ankuam gjithë ditën dhe shkova në shtëpe sikur të mos këtë kishtë ndodhur asgjë. Për të ndjekur historit e tjera, bëje një kanalin subscribe. Faleminderit që na ndaqët.